أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Hamdi, falendërimi i takon vetëm Allahut xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu. At e falenderojmë, e adhurojmë dhe vetëm prej atij falje dhe ndihmë kërkojmë. Ndërsa përshëndetjet, salatet, selamet ja dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, pastër shokëve të tij, prima dhe gjithë atyre të cilët ndjekin shembullin e tij, pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit inshallah. Po ashtu falenderojm edhe hafozin e nderuar i cili na mundsoi që jemi këtu sonte para jush të prezantojmë me një këshill, me një nasihat. Allahu xhalla shanuhu është problem. Po ashtu Allahu xhalla shanuhu është problem edhe juve cilët mbajtët kohë që të vini dhe dëgjoni këshilla bashkë me ne. Allahu është problem inshallah gjithë. Allahu Gjallë Sharuhu qenjen njeri, krijesën njeri e krijoj një krijes që rrugën e ti, jetën e ti e udhëheq në bas të shembujve që a i shek, në bas të shembulltyrave që a i avendos dhe betës vetë që ti ndjeq gjatë rrugës ti. Fëmiju fillim ishtë e ndjek prindin e ti, atë ka shembull ty. Pastaj, gjatë jetës ti duke u rrit, në bazë të asaj se çfarë ai pëlqen, edhe njerëzit të asaj lëmije cilët kanë arrit majat, ai ato i ndjek. Pa marë parasysh në çfarë lëmije. Edhe në aspektin e dijes, në aspektin e mësimeve fetare, ai që dëshiron të marë mësime fetare, shembull i ka dietarët më të mëdhej, ai që është sportist shembull, shembull i ka sportistët më të mëdhej, ai që dëshiron shkencën i ka shkencëtarët e shumë rast. Edhe fëmijë kur mësohen në shkollë, shumica e librave të tyre në klasën e parë, të dytë dhe të tretë janë të mbushur me shembull. Ka shumë pak fjali, mirë po shembuj ka plot. Për shkak se i tiju është i krijuar njeriu që më shumë mban mend nga ajo që she, se sa nga ajo që dëgjon. Pra ndaj në ndodhen edhe nere shpesh në familje tona. Ti e këshilon fëmijën tonë, e mëson fëmijën tonë, mirë po ti e she se ajtë të pason veprën tonë dhe nuk të pason fjallë. Ai si të shef ti në shpi, ai atë dhe për e vonë. Pa marë parasi i shti se qëfar fjale i ke thonë, qëfar këshile i ke thonë. Ti mund t'i thuash të në ditën se duhani është i domshëm, nëse ti e pinë, ai do të ndjekë. Filon puna është e domshme, nëse ti e bonë, ai do të ndjekë. Për shkak se është i prirë që të ndjekë shimbulli që e shetë. Pra ndaj edhe shkenca do të një e shkruar është e barabart me 10 herë të përsëritura. Një mesjele, një fjali, një çështje interesante, një herë ta shkruajsh, është e barabart 10 herë ta përmendish mendën tonë. Pse? Se ti e sheh atë. Dhe ajo që shihet, ngjitet në tru. E përderisa krijesa njëri është e tillë që është i fokusuar që të mbaj mend atë që e sheh. Edhe mësimet që ka zbrit Allahu Gjellëshanu, shumica e tyne, mbrenda për brenda, mbajnë shembull. Shumë tregime që i përmendën Allahu Gjellëshanu në Kur'anin Fadlar, shumë raste, shumë pejgamber, në fund të atyre ajeteve kuranore, do të gjeni fjallën, këto janë shembull, për ata që mendojnë, për ata që logikojnë, për ata që analizojnë.
Në surën Kef, Allahu Gjellëshan, në ajetin e 54 të kësaj surë, tha, وَصَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ Kemi dhënë në këtë Kur'an për njerëzit shembuj për çdo gjë. Min kulli mefel, që në kupton se njeri ju në gjdo çështje ka nevoj për shembuj. Ka nevoj për ta ditë se a i para ti si ka vepruar në këtë rast që ta dhije në usi si do të vepruar. Gjithë tregimet që i përmend Allahu Gjellëshanu, gjithë për nga mberë, nuk i përmend vetëm për ta mbush fletën e Kur'anit. Për shkak se ne e dim se Allahu Gjellëshanu ka dërgu parafërsisht 124.000 pejgamber. E prej tine i ka përmend vetëm 28 në Kur'anin famlar. Dhe i ka përmend historitë e tine. Pse? Se janë histori që neve ne e shëndrisin jetën tonë. Janë shablone. Janë formula të zgjidhjeve të probleme. Në shkencën e matematikës, problemi zgjidhet atëherë kur zbulohet formula. Pa marë parasysh çfarë numrash do t'i vendosësh asaj formule. Nëse formula dihet, rezultati është shumë i qartë. E shembuj që Allahu Gjellëshanu i përmendin në Kur'anin famlar, janë formula që neve në i zgjidhim probleme. Vetëm problemet ndryshojnë, si ato numrat në formulën matematikore. Numrat janë të ndryshëm, rezultati është i qartë. Edhe problemet e kohërave të ndryshme janë të ndryshme probleme, por zgjidhja është e qartë. Çfarë dëshiroj të them me këtë? E përkufizova dhe e shpjegova se njeriu është qenie që kërkon dhe ka nevojë për shembuj, për shkak se nëse ne ndalemi dhe bisedojmë me një mik, me një shok, me një njeri besimtar, kur fillojmë të flasim për gjendjen e muslimanëve, fillimisht në rrethin ku ne ku jetojmë, pastaj në shtetin ku jetojmë, edhe në përgjithësinë botë, të gjithë vim në konstatime se gjendja e muslimanëve është e rënduar. Është jo e kënaqshme. Mirë po, konstatimet i kemi të gjithë të saktë. Çfarë do që të themi për gjendjen e muslimanëve sot, është saktë. Mirë po, a thu për këtë Allahu Gjellëshanu nuk ka dhënë shembuj. Ndërsa ajetin që e përmendëm më herët në surën Kef, kemi dhënë shembuj për çdo gjë. E për këtë çështje, a thu Allahu Gjellëshanu nuk ka dhënë shembuj? Pa dyshim që ka dhënë shembuj. Me vetë zbritjen e Kur'anit, me situatat që ishin, me rrethanat kohore të asaj kohe, me mënyrën, me vendin, me fjalën që zbriti, krejt ato, janë formula se si ne duhet të zgjidhim gjendjen e muslimanit. Është e vërtetë që muslimanët gjenden në një humne, në një gjendje jo të kënaqshme. Mirë po, duhet ndalemi dhe të themi, a jemi më keq se gjendja e Arabëve para Islamit? A jemi më keq se sa koha kur Muhammed Mustafaja u shpallë si pejgamber? Alhamdulillah, nuk jemi më keq. Për dhe disa ata njerëz arritën për një kohë shumë të shkurt të bëhen udhëheqësit e botës. Edhe ne vetëm nuk duhet shumë. Vetëm duhet të zbatojmë formulat që na i dha Allahu xhallahu. Gjendja e Arabëve para ardhjes së Kur'anit famular, para shpalljes së pejgamberit alayhis salam si pejgamber ishte shumë e rëndë. Në aspektin fetar ishin të rënuar, të shkatruar, adhuronin idhuj, adhuronin figurat të ndryshme, aq i ullët ish nivelli sa që kur nisëshin në një uthim, ndërtonin një figur me hurma, e gjatë uthimit kur
i kaplon të uria, ktheheshin, atë që e kishin adhuru, që e kishin ndërtu si, si put, si idhull për ta adhuru, atë e hanë. Edhe adhuroni si idhull, edhe kur i kap të uria e hanë. Dhe me thonë, niveli fetar ishtë i rënuar. Niveli shëqëror ishtë i shkatëruar. Jetonin me ligjin e gjungles, fitonte dhe jetonte edhe shumë mai forti. Të tjerët të gjithë ishin robër të më fort. Në aspektin familjar ishin të shkatëruar. I varrosnin vajzat e djallë. Allahu e ka bekuar me një vajzë, ai duke qenë e gjallë, paktën ta vriste, pastaj ta varroste. Duke qenë e gjallë, e shtishin varë edhe mbulon. Pra, shpirti njerëzor ishtë i vdekur. Alkoholin e pinin më shumë se sa uli. Vepra e vepra të këqia sa të duash. E si mundën ki popull të arin për këtë shpejt të ndryshoj 364. Ne sot themi se gjendja jonë si shoqëri ku jetojmë është e rallë me haram e në çdo cep, me mos respektim të urdhave të Allahut xhallashanu kështu me radhë. Dhe nëse na pyet neve dikush, na jep një fuqi dikush, një pushtet, dhe thot, fillo ti aty ku mendon se është problemi, prej aty fillon ndryshon. Gjithë ne duke pa rreth i ku jetojmë, dikush do të thonte duhet mbaret për shembull kazinot, a qetri duhet mbaret alkoholi, a që të thot rinia është shkatruar, duhet ndale droga. E kështu me radhë, çdo kush do të fillonte te ai problemi që mendon se është ai kryesori që e shkatron këtë shoqërinë tonë, këtë rinin tonë. Mirë po jam i bindur se askujt nuk do t'i shkon të mendja që thot ki popull do të lexojë. Kur e shet gjendjen e arabëve, ne fillimisht do të kishim thonë, ato duhet ndalen mas pari mos t'i vrasin vajzat e vogla për shetë. Duhet t'a zhdukin pa barazin, duhet t'a ndalin alkoholin, duhet t'a ndalin këtë. Mirë po, kur e mendon atë popull, dhe ati popullit ti thuash, ti duhet lezosh, ishtë diçka e pa imaginuar. Vetë fjala që e tha Allahu Gjellëshanu, ishtë muqgjize, ishtë mrekulli për atë vend. Nuk ishtë në rend të leximi, se ne jemi njërës që mendojmë për shembull kur flasim për leximin, për studimin, po edhe për respektimin e urdhave të Allahu Gjellëshanu, themi, ti krijim do angazhime, ti krijim do probleme, edhe pastaj do fillojmë do falemi, pastaj do fillojmë do lexojmë, pastaj do fillojmë do bëjmë këtë. Pra kemi do të gjëra pak më të rëndësishme, pastaj do të bëjmë. Edhe të karabët, që do të tëshim? Para duhet ndalen, mos t'i vrasin bajzat, të ndalen alkoholin, këtë, e kur do t'i kryin to, pastaj do të lexojmë. Pastaj do t'u themi që do të lexojmë. Mirë po ti kalosh krejt këto. Edhe ti thuash aty popullit i thra, ish muqqise, ish mrekulli dhe kjo është mesazh që Allahu Gjellëshanu më nërën e. Baza, esenca e ndryshimit, është leximi. Për shkak se leximi të ndryshon prej brenda. Sistemi të ndryshon prej jashtë. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne themi në shtetet evropiane respektohet ligji. Në Zvicër një kilometër më shumë se sa është e lejume, ai radarit ka. Edhe ti zgudzon. Mirë po ti nuk ke ndryshu për imrenda, veç përse e din se atje ka radar, ti nuk shkon më shpejt. Nëse e din që s'ka, ti shkon. Pra ti nuk ke ndryshu për imrenda. Ti sistemi ka ndryshu për jash. E ledzimi është aj që të ndryshon për imrenda. E ti kur do të ndryshush për imrenda, ti s'duhet as radar, as polic, as gjika, as advokat, as gjë. Se ti ke ndryshu për imrenda. Ti e din se nuk është ndërgjeshme dhe se bon. Kur dhe e di ishte është e papërgjeshme dhe është e rezikshme për njërësi që kalim, ti nuk vozita. Se ke ndryshu për e brenda. Mirë po kur ndryshon nga sistemi,
je vetëm fasad. Vetëm pamje të jashme. Prandaj, ne habitemi se kur kontaktojmë me njerëzit, shohim që ai ligjin e respektuar, mirë po, është njëri vrasht, është njëri ashpër. Pse? Për shkak se ai nuk ka ndryshuar prej brenda, atë ka ndryshuar sistemi prej jashtë. Prandaj Allahu xhallahu nuk donte sistem prej jashtë. Tu thot mos pini alkool. Ato e kishin qef, nuk mund ta lishin. Po kur do ta bindish prej brenda me lexim, ai edhe dush ti thuash edhe ti thuash pa fare e kjaj se bosh. Se kam dëshu prej mrejt. Prandaj, mesajji i par ishte, se Allahu Gjellëshanuhu, tha një urdhër që askujt nuk do t'i kishku në mend se, duhet t'a bëjnë atë punë. Lezojnë, krejt, punë të tjera, tham do t'i kishim mëndu. Tha ndalin alkoholi, zulumin, këtë atë mirpolezimi, ishte qëra e pa imaginushme. Këtu fillojnë dëshime. Po si e zbriti Allahu Gjellëshanuhu fjallën ikra edhe rrethanat se si e zbriti për një ashtë shumë bërësi. Fillimisht e morëm mesajin se duhet të lexojmë për të ndryshuar. Po rrethanat se si zbriti edhe ku zbriti po ashtu janë mesaje në vetë vetë. Fillimisht besoj që ne gjithë parafërsisht e dim historinë e pejgamberit paqja qoftë mbi të, edhe pak para se të bëhet pejgamber, edhe pas u bë pejgamber. Ai nuk pat urdhër që shkon në shpellën Hira edhe atje do ta zbresim me një urdhër. Po ai paraprakisht kishte shkuar disa herë atje. Transmeton Hatija radhiyallahu anhu, përmendën se ka shkuar dhe ka ndejtë me jaf, me dit, ka marrë ushqim me vete dhe ka ndejtë atje. Se val kam dhe i tërja tjetë. Për të nga tregu neve se dëshirojmë të ndryshojmë, duhet të ndalemi edhe të kulumtojmë, të meditojmë. Meditimi e nëzit njeri unë për ndryshim. Humbja e kohës është humbje e mundësis për ndryshim. Për shkak se njeri unë pa mos ja kujtu dikush, apo pa mos e kujtu ai vetë, në gjendjen që është, ai haron të kujtoj. Ne, nëse ndalimi ta krahasojmë vetën tonë, para 5 viteve, 10 viteve, edhe 20 viteve, sot mund të kemi shumë ma shumë se sa ato dëshira, se sa ato dua që ja kemi bo Allahu Gjellëshanu para 10 viteve. Kemi kërku një rahati, kemi kërku të mira, të ndryshme, se cili në atë pjesën e vetë, tjetës vetë. E sot, ndoshta kemi shumë ma shumë se sa që kemi imaginu para 10 viteve edhe para 20 viteve. Mirë po, pak ndalemi të analizojmë. Pak ndalemi të falenderojmë Zotin që në ka pru këtu ku jemi, në gjendjen cilën ne kemi pat ideal para 5 viteve apo 10 viteve. Njeriu i adin vlerën një qëshjes kur ndalet dhe e analizon kur se ka patë si ka qenë. Mirë po ne përshkak se e përdorim çdo ditë, në duket e pa vlerë. Mirë po kur se kemi patë, shumë e rëndë ka qenë. Të parët tanë, shumë sende nuk kanë patë, kanë qenë më të qetë, shpirtnisht flasë, emocionalisht. Ne sot kemi shumë ma shumë, po jemi shumë ma të stresum, shumë ma të ngarkum, shumë ma me depresion. Jetën e kemi shumë ma të letë, një po, emocionet, ndjenjat i kemi shumë ma të ngarkuar. Pse? Për shkak se nuk ndalën i themi që kjo ma kanë letësu jetën, elhamdulillah. Po e kërkoj edhe një ma shumë se kjo, edhe tjetër. E meditimi është ajo që të mbalëm dhe ta kujton kush ke qenë, kush je dhe ku duhet ta arish. Pra ndaj për nga mberi, a lejse dhe sëllam, disa herë shkonte shpëllën Hira, analizonte, kush jam unë, pse këm arë,
çka është qëllimi im, çka është qëllimi I krijimit. Analiz, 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 pas një kohë të gjatë, I jam Gjibrili Alayhis Salam. Që neve na tregon se kur dëshiron të ndryshojsh prej brenda, duhet meditim I thellë, ta pyesësh vetëm pse kam ardhur në këtë jetë. Çfarë është qëllimi im? Çfarë është përfundimi im? A kemi ardhur vetëm të ham, pim, të argëtohemi dhe aq? Dhe historia jetës tonë të shkohet, të shkruhet lindi, jetoi dhe vdiq dhe mbymet? Apo se e shtitini të mirë përpara, e nxitini të mirë përpara, lani një gjurmë të mirë për brezat e arshit. Pra, meditimi është halka e parë në shifë. Pastaj, a nuk mund të Allahu Gjellëshanuhu qatë fjallën I korabis me rabbi ke ledhi I khalek, ti asë brez duke dhe në shpi për nga mërësën. Po u desh të alo dhe shkoje ato që ka në tjenë haq, e din se sanak është shpela hira. Atë për nga mërën që e tonë shumë Allahu Gjellëshanuhu, pse u desh të alo dhe dhe një tjenar të shoje, që e sjetë të shpi. Për ndryshu duhet të prishish rahat lëmë. Ai rreti vicios që quhet me termat psikologjik. Rreti vicios pra që ti vetëm në ato që e ke sistemu jetën tënë dhe zgjohë e shpinë kafe, falë namazin edhe bie flenë dhe kaq, ai është rreti vicios që ti nuk e ndryshon rahat lëmë tënë. E, Allahu Gjellëshanu fa jo, dhe e prishish atë rahat lëmë. Do dalish dhe shkësha tjenë altë, e atjene do të bëjmë mesaj. Të mëtojsh. Sot ju, se cili nga ju keni pat pun, po I keni dhe anash, edhe keni ardhë dhe gjoni një këshirë një nësihat. Për ndryshu, nuk do të mund që a unë të vitë e krejtë të ju në shpi. E asë, po gjullarët, djetarët, shumë më bëdhej se unë që vinë, edhe që ka ardhë, nuk mund të arim krejtëve në për shtëpije. Po ju duhet vinë të këndryshimë. Sepse I shumë e letë për Allahu Gjellëshanu mu, që ti thotë, që ti ku ishte në shpi, ti thotë që ti ditë kërani si në ratë I tjerë ledit halot. Jo, tha, do e prishish në ratë Do dalish, pak ftohtë, pak lodhje, pak mërzi, pak vështirësi, pak uri, pak etje, krej dhe përvalësh, do dalish. Edhe kur dhe I marrës parasysh krejt ato, atëherë do të vje zidja, atëherë do të zidhët problemi. Ne, nuk presim shpalje, Mi po çdo ditë kemi probleme që presin zgjidhje. E zgjidhja duhet të kërkohet, duhet të mundohet, duhet lodhet, duhet të analizohet, edhe do të vijë. Pra duhet të aprishi rrethin e rehatis nëse dëshërën dëshërën. Mesazh tjetër që dha Allahu Gjellëshanuhu në momente që e zbriti fjallën I Koranis në Rabi Kalleri, ishte se e dërgoj Gjibrilin Alayhis Salam. Kemi lezu, besoj, ajetin kuranor, po edhe nëse jo ajetin kuranor, kemi dëgju shumë nasihate dërse prej djetarve, prej vëzhullarve, që kanë thonë se Allahu Gjellëshanuhu ka forë dhe Musajnë Alayhis Salam. Po kemi lema Allahu Musa të klima, ka forë Allahu Gjellëshanu, me Musën me fjallë. A nuk mund të të fletë edhe me Muhammedin a.s. Pse u desh një ndërmjetësue si Gjibrili a.s. të vjetë që ato të fjallë? A nuk mund të direkti të të Allahu Gjellëshanu? Mesajit tjetë. Për ta marë dhijen e duhur, duhet shkësh të mësusi, taj që është adekuat për atë qëshqit. Nuk mund të marrësh dije të dobishme duke u mundu vetë izbulish qështë. Duke u mundu të rish në shpijet e vetë me lezim edhe të bohësh I dishëm pa marrë parasysh në qëfar lëmi. U desh të vije Gjibrili që të tregoje se dija e duhur, dija e drejt merët prej ati që është adekuat. Zanati merët prej njështit, prej ustahëve.
feja merret prej hoxhallarve, prej dietarve. Shkenca merret prej shkenstarve e shumë rrallë. Në moment që ne do të tentojmë që krijojmë një pavarësi dhe të themi se s'kemi nevojë për dietare, për njerëz, për ustah, po thjesht duke ndenë në shtëpi, duke lexu, apo duke pa video në YouTube, unë do të bëhem ustah. Është e pamundur. Pengesat janë të mëdhaja kur kalon prej teorie në praktikë. Çështjet në teori shpesh duken të lenta. Kur ballafaqohesh me praktikë, hasën gjëra të cilat në teori si ke mësuar. E që ti të praktika ka nevojë për një mësues, ka nevojë për një ustad, ka nevojë për një njeri kompetent për atë lëmijë gjashtë. E Allah në gjënë me shalëmë, e dërdoj i gjibri me vajsera, për të në thonë njëve se dhja e drejt është tek mësuesi, tek dietari, tek shkencëtari, tek ai i cili është ehël, është kompetent për atë që e ka. Ne sot hasim në mos pajtime të ndryshme dhe të mëdhaja në mesin e muslimanëve. Pse? Për shkak të tentativave shterpe që të mësojnë gjëra duke në vetë shpi. Na vjen rëndë shkojmë deri tek hoxha, na vjen rëndë shkojmë deri tek dietari. Ta i shpi të vëlluptoj pa punë në internet, edhe do e mësojnë me sjenë. Edhe pastaj, divergjenca të mëdhaja, që duhet ti jesh pastaj shumë dietari aftë, që ato divergjenca ti ti bashkosh. Ato di ndarjet ti bashkosh dikun. Duhet një mjeshtri e madhe që ti bashkosh, asi kur ta kishin kërku, atje ku duhet, nuk do t'ish divergjenca. Pra, për të ndryshu, duhet të shkojmë të gjejmë dijen ku është e duhura. Keni të gjuhë shpesh për dietarët e mëhershëm, për Imam Buhariu me Imam Muslimi. Sa ditë udhtim, sa kilometra udhtim për të gjithë një hadith. Kam udhtu me javë dhe me muaj, veç për t'i thonë, a është i sakt këtë hadith a sështë? Sështë, ditën e mi, u kri. Apo është, ditën e mi, vetëm kaqë. Di muaj udhtim ka bo, vetëm për t'a pijet, a është i sakt, a sështë i sakt. Sa është munduaj, ne besot në vjenë rëndë, shkojmë të dëgjëm një gjelatën, hajtë se dhe shohim në internet, o është i sakë, o është i sakë. E në internet, pasaj, e dim se si funksionon. Kush ka një huri kompjuterike, thjesht e hapën një webfaqe, e hapën një, pa marë parasysh, par jetë social, shkruun mendimin e ti, të pa bazuar, të pa analizuar, të pa argumentuar, a i tjetëri e lezonë dhe thotë shumë është. Pa mos e ditë se ki ku është bazu, ku e ka burimu, ku e ka argumentin e shumë rrë. Edhe pastaj, dalin ato divergjenca. Pra, mesajin i dërgimit të Gjibrilit alayhis salam, ishte se ne duhet për gjërat cilat dëshirojmë të mësojmë, shkojmë tek personi që është kompetent për atë, nëse dëshirojmë të informohemi drejt si duhet. Pastaj Gjibrili alayhis salam bëri një veprim interesant me pejgamberin alayhis salam, kur i tha iqra bismi rabbika alladhi khalaq, pejgamberi alayhis salam u kthi dhe tha ma ana bi tari, nuk jam unë prej atij që lexoj, nuk di unë të lexoj. Gjibrili alayhis salam thot pejgamberi alayhis salam më shtërngoj. Sa që fillova të ndjej se brinjet, fillon të ngjiten me njëri tjetrin. Pse u tesh që shumë vështirësi ti krijoj për nga mërët arsën? Për t'i thonë se leximi nuk është hobi, leximi nuk o kur do kesh kotë lirë është mirë të lexosh. Leximi është pasor, është çështje shumë serioze. Kur bisedon me një mik, me një dost, tema që të ndryshme, mirë po kur qështë është serioze, e
e merë vëmendjen e ti duke shikun si, edhe e shkundet, ej, a më dëgjove që ka tash, se që është shumë serioze. Nuk është mesene kur kesh kohë. Duke e lanë njerëzimin kur kemi kohë, kur t'i sosin të gajnë dhe do brega, kemi arë këtë gjendje që kemi arë. Që qytet i di universiteteve, një librari, një bibliotek nuk mund të mirëmbahet me shiqen e librave. A çfarë që blehet, nuk mund të mbahet me shiqen e librave një bibliotek. Apo një librari. Po duhet shetë se edhe gjera tjera amësore për t'i paguj hargjime e librarijës. Pra, duke e lënë leximin kur kemi kohë, dalin edhe rezultatet e, besoj që i keni parë, rezultatet e asaj agencionit PISA që e ka emrin që matë nivelin e studentëve në botë, edhe e pamë rezultatet ku janë. Vendet e fundit, vendet tona, fatkesisht, Kosova, Macedonia e Shqipëria. Prandaj pejgamberi alayhis salam u ngushtua, Xhibrili alayhis salam e shtrëngoi fort, për ta kuptuar se është çështje serioze, është çështje bazike e leximit. Nëse dëshiron atë popullin ton që i vrasin, që i varrosin vajzat e gjalla, që nuk e din çka është e drejtë, nëse dëshiron atë popull ta ndryshosh, duhet të lexoni. Ska alternativë tjetër. E shtërnguaj për t'i tregu se mere përgjithsinë me seriozitet për shkak se është çështje bazike. Dhe e fundit, për mos ta zgjasë, do themi tepër, mesazhi i fundit ishte kur pejgamberi alayhis salam zbriti, erdhi në Mekë, kaloi një kohë, e mori veten edhe vendosi dalje para popullit të tregoj se unë jam shpallur pejgamber dhe ju duhet t'i vini këto besime të besoni vetëm Allahun dhe Jashan. I pari që e kundërshtoi ishte i afërmiti. E ku qehi. Që të nga treguaj e neve mesajë i fundit për sonte, nga treguaj e neve, krejt që të njërës që ti i ke për afër, miq, familjar, dosta, famar për asysh, dhe me ndonë se i ke shumë afër, kur do të ndryshojsh, kur do të vish me teori ndryshe, që ato të pari do tjenë që do të surme. Kur ti do të tuash prej sot s'ka më haram, a i pari do tjetë që do të surme. A i do tjetë i pari që do të kujtoj se, ti sot ke fillu gjebësh e këtë mëkate, përgje këtë mëkate, parën përgje këtë mëkate. A i pari do t'i kujtoj ti haram. Sulmet, ma të ashpra do t'i kiesh prej atine që i ke ma afer. Dhe që mendon se me tos do t'kem problem. Shikon atje lark. Tjerët t'i thirin, fillon të sulmën të tjerët afer që i ke. Për shkak se njëri është i tim. Ai që është gabimtar ka qef që edhe shoqerinë e ti ta ketë gabimtar. Edhe në moment që një shoqeri është gabimtare, është mëkatare, dhe dirë një i mirë ati, ai është i padëshiruar në atë vend. Ai është i paduhur në atë vend, padashur në atë vend. Për shkak se, u aprishë rrahët lëkët. Kur ne jemi mësuar që tjetojmë me harame, edhe njëri tjetëri nuk e kritikojmë, nuk e këshilojmë, nuk i themi se gabim një. Se cili, kon harame, po ne prapë rinë bashkë. Në moment që të dalë njëri dhe do të thotë se kjo zbon, ta di që kërdo e kesh sulmin e madhë. Pse? Se jem su nga rahat lëkën tënë që veprësh gjinahet, veprësh mëkate, edhe askush mos të thotë se kjo është gabim. E në moment që të njëri dhe thotë kjo është gabim, është i padëshiruar nga njësë. Pra ndaj, ne duhet të fillojmë të ndryshojmë. Fillimi i ndryshimit është me lezim dhe përfundimi i atij ndryshimi është se ta dim se do të kemi sulme nga afër, nga njerëzit e afër, cilëve do të u aprishim rahat lëkur e veprimit të haramit. Por, ne duhet përgjigjemi si u përgjigjë për nga dhe e rrësës. Tha djeli më bimë në krahën e gjatë,
hënë në krahën e madhë, që do të krejt pasurit e krejt botrave misionit, unë nuk të rikë. E kur ne do të jemi të vendosur në këtë formë, do të arrim rezultatin që e arriti pejgamberi dhe sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, arrim dhe ne. Allahu ju shpërblet për kohën, më bëni halal nëse e zgjata. Allahu xhalla shanuhu, në të kohë të takimet hajit edhe në gjennet të këtë dhe usë, inshallah.